Descendete, sono tutti tre gotni storici do tu fut frika, deri në pas, por edhe një konsist do tu marknit. Edhe ju keni diquar histori nga prinderi gjyshri tuaj për zerat e ndryshem të diquara për vëndeve të shenta që shpesh ndodhe në vënde jo shumë të populluara për shkak televizjeve të së banorve dërvite dhe vënde të shenta si vakëv kanë denur ati të vetmuar. Besoj se edhe ju ju ka rastisur të shihni. Si pasaj e tërmeti të vitit 1959, që pati shumë dëme të mëdha, një prej tyre ishte edhe një vakëf i cili u shkatërua. Një familje që jeton të aty pranë, buri shtëpis, i binde që të kanon të aty pranë gjithmonë. Një natë pas tërmetit, i zotis të shtëpise, që po kanon të afër pranë vakëfit, dëgjon një zëfëmije që thotë, nuk kam se ku të ri. I frikësuar buri ngrezërin dhe pyet se kush është aty. Por as kush nuk përgjigjet, i hutuar buri vazhdo rrugën e ti dhe shko në shtëpi. Atë natë buri shtrihet pak më vonë për të fitur dhe shko në shtrat ta në grua së ti dhe shtrihet për të fitur. Kur pa prit mas, të gjo. Një deri që hapet dhe te e cura në dyshemen dhe më pas kërcitje në drurve të shkallës dhe risa shumë mandalu. A i as nuk e mori mundimin të qohet duke menduar se ishte në jenga fëmijet të ti. Të nese me në mëngjes, a i pyeti fëmijet të ti, por asiri nuk pranoj se kishte qenë zjuar aq natën vonë. E që diq me mendoj buri, dhe kujtoj se i ka në bërë veshët. Në darkë, e një ta që ndot për sëri. A i ndi një hapi dere dhe fillon të dëgjoj të kërcitura në përdysheme dhe shkallë. Ishte zhuar dhe gruaja e ti dhe të dy e dëgjuan. Të nesër me në mëngjes a i pyeti fëmijët e ti, pas njeri nuk e pranoi. A i mendoj se ata po i njenin dhe u bëj dyshimtën e ta. Për sëri në mbrëmje, a i filloj të dëgjoj të një tatingu dhe ngrihet me një herë dhe dhe nga dhoma e ti për në koridor për të pare se kush ishte. Por asgjë. Shtrihet sërish për të fitur dhe filloj të mendoj se diçka e çuditshme po ndodhte. Qdo natë të njëtat dhe prime, hapja e derës dhe një gjithja e shkallëve një me një dhe qetë. Dhe buri që ngrije dhe kontrolon të se kush ishte dhe pse a i sigurojë të mbyllë të derën me këtë qdo natë. Filoj të fustë frike në buri dhe gruaja e ti, por dhe pse e friqme në mes të natës azje e ti që nuk kishtë ndodhë. Pas disa kohës që shumë pas tërmetit, burat e fshatit bëhen bashke dhe vendosën të rrugullon në vakëfin, të gjithë bashkë si vendje e tyre i shenjtë. Ata regulojnë atë pas disa ditësh. Më në fund, vakëfi përfundon dhe buri mbled veglat e ti dhe përshëndetet me mishët e ti dhe fillon të largohet, kur pa prit mas, dëgjoj një zë fëmije, i një të zë që dëgjoj para disa kohësh, që mendoj se i bë në veshë, një zë fëmije që tha, faleminderit, tani shtëpia i me u regulua. Buri ktheu kokën dhe qëditërisht, dhe hodhi një vëshgim më rrethe për sharkë, po nuk pa asken, i që ditë këthejen në shtëpi dhe i tregun gruasë ti se që fa ndodhe. Por gruaja nuk e besoj dhe i tha që i ka në bërë veshë, dhe nuk e zjatën më te. Mbrëmja bje dhe familja shkon të fleje. Buri nuk e zinë të gjumja se herë natën, të pakten, pa dëgjuar hapjen e derës dhe zhurmën e kërcitjeve të drasave të dyshemese dhe shkallës si kur dikusht një gjithë e lartë, në katin e dyte dhe të dilët të kontrolante. Orët kaluan dhe buri fiti, që prej asaj nate më shumë në shtëpin e ti ndaluan dhe i filloj të mendon të se ishte diçka që jeton të tek vakëfi, që ishte detyruar të flinte në shtëpin e ti, një shpirt, një ëngjër, apo diçka tjetër që ishte dërguar nga zoti. Buri filloj të tregon të historinë të banorët e shati, shumë filluan të qeshnin me të, se po i trilonte e disa e besuan. Vetëm gruaja e ti e cila dëgjon të shumat në shtëpin e tyre, filloj të dyshon të sa i kishte të drejte. Dhe kjo u bëndoshta një përale që të regohen nga të moshuarit e ati fshati, por që mbete një misteri vërtet. Shumë prej jush nuk do të besojnë këtë, asun personalisht, por të regimet e të moqme nga bëjme që të dyshojme që diçka kishte ati nga të vakët që e tonte. Edhe shumë prej jush keni dëgjuar histori nga të moshuarit që do e bëjnë të filloni të mendoni.